Tu te chorar brečvet afur Palermos, një qiteti me rende që ka Sicilia, të ku janë në 30 raste. Na qëndrojmë në shpi, bujim distancimin shoqëror, se na duhet jemi të kujdesshme për gjitha ta njerëz që kanë probleme shëndetës, për shëndetën, jo? Për gjeshërit tanë që janë të brisht, na rrim në shpi, u bunje studime, shkruaj, lezoj, por tu rritja e infekcioneve ishte më pak se në veri, shprezojmë mirë, jemi në duar tona, nëse ndjekim udhëzimet e Ministrisë së Shëndetësisë, u mendoj se ka i dalim ka gjithë kjo situate e keqë.